Strukturat hetimore të Drejtorisë Vendore të Policisë së Lezhës në bashkëpunim me Prokurorinë e Rrethit Gjyqësor Kurbin bën ndalimin e shtetasit Jeton Lami, 28 vjeç, banues në Tiranë, me detyrë punonjës policie pranë Drejtorisë së Forcës së Posaçme Operacionale në Policinë e Shtetit. Pas hetimeve të kryera në kuadër të procedimit penal të vitit 2022 për veprën penale të rrëmbimit të personit, referuar nga strukturat hetimore të Drejtorisë Vendore të Policisë së Lezhës pranë Prokurorisë së Rrethit Gjyqësor Kurbin, Gjykata e shkallës së parë të Kurbinit me vendimin e datës 23/8/2022 ka caktuar ndaj shtetasit Jeton Lami masën e sigurimit personal arrest me burg për veprën penale shpërdorimi detyrës. Nga hetimet e thelluara rezulton se 28-vjeçari, duke qenë punonjës policie, ka shpërdoruar detyren duke përkrahur dhe transportuar një person shumë të kërkuar. Materialet proceduriale i kaluan për veprime të mëtejshme prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të Kurbinit.